Kisha katolike konsideron të rëndësishme I konsideron të rëndësishme zgjedhjet kur ato zhvillohen sipas parimeve demokratike dhe me pjesëmarrje të gjitha forcave dhe aktorëve politik. Jena të vetëdijshëm që të zgjedhurit e rinj do të ndodhen përballë sfidave të ndryshme, fillimisht pandemia COVID-19 që vendi ynë po kalon. Një falënderim duhet tua japim të gjithë punojësve të shëndetësisë, mjekëve, infermierëve, sanitarëve dhe gjithë pjesës tjetër personeli shëndetësor si dhe familjarëve të cmurve, të cilës ndonë se duke rrezikuar kanë pranuar ditë e natë të qëndrojnë për krah familjarëve tyre. Por se nga ana tjetër kërkohet strategji të mirëfillta psikosociale që të dalim faqebar nga kjo pandemi. I falënderim që kanë mirë me bollë për më shtart, Tom Gaspri ka pasur peshën më të madhe, çdo javë na shdesh me shkute reanimacioni, e mënyrë veçantë dhe motrave, më lejoni të përmendë një rast, ishin me Covid personat të avancuar me ato maska të gazit, por vahimin, dhe thonë, me lynë balë, me lynë dur, edhe një person ishte me atë maskën e gazit, I thash motër si mja dhanë kungimin, se do të me marë kungimin, e që ishte me kungim, motër Mariana punon të reanimacioni, a se ja vetë, unë ja dhash motërës, aja që atë maskën e gazit, maskën e oksigenit, edhe I dha kungimin shajt, por që me thoni preku dhe buste, kuptimin e saj që edhe këta meritoj një falenderin veçan. Falenderin Zotit që kena qëndru drejtesh pa pas probleme, si të mos këta cilët kënë pasë dhe kontakt, mrapa dhe gjitha të funerale. Në rafshin politikë është urgjente që reforma në drejtësi aktualisht në letër të bëhet realitet sa më shpejt të jetë mundun, forcimi me teshëm institucioneve dhe efikasiteti të një përban një detyrë primare për të zgjedhurit e arshëm në parlament. Në rafshin social nuk mund të mos evidentojmë plagë të mëdha të rinjve dhe të familjeve të reja që po praktisin Shqipërinë. Është e nevojshme një përkujdesje veçantë ndaj të gjitha zonave të vendit nga veriu në jug, në zonat rurale dhe në zonat urbane, ku shpeshherë vërehet situata ekstreme varfnisë, mungesa infrastrukturës, shërbimit të domosdoshme, sidomos rrugë të shërbimit shëndetësor. Nevojitet një angazhim i të gjithëve për të eliminuar korrupsionin, që sikurse e kanë nënvizu edhe në ditët të kaluar institucionet ndërkombëtare, mbetet sërish një grack e rrezikshme në institucionet dhe në shoqërinë tonë në përgjithësi. Fenomeni I shitblerjes së votës është një plagë e madhe që duhet të zhduket me domos në këtë rast. Kush e shet votën, më parë ka shitur dinjitetin e vet dhe atë të familjes, si edhe nuk ka za për të kërkuar dhuguri. Po ashtu, kush e blen votën me para, duke përfituar nga farfënia e votuesve, nuk është I drejtë ulet në detyrë për të cilën kërkon që të votohet.